Çka do të thotë, në televotim do të shkojnë për të premten Blerina, Sara, Henri dhe Vanessa. Në këto çaste deklaroj zyrtarisht të hapur televotimin. Kë doni të shpëtoni, votohet në voto.visionplus.tv. Votoni të preferuarin tuaj, kë doni të shpëtoni. Dhe ai që do të marrë më pak vota do të largohet të premten. Ndërkohë, unë do t'i ftoj tani të gjithë fermerët të vinë në arenë sepse kam dhurata për ta. Ju lutem, mblidhemi të gjithë në arenë, siç e shikoni, ka dhurata për të gjithë ju. Do t'i pres edhe sfidantët të vinë për t'ju treguar se çfarë ju ka ardhur sonte. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë, siç e shikoni, ju ka sjellë dhurata Sportix, një brand i krijuar nga një familje shqiptare në Amerikë me fokus tek cilësia dhe materialet e përzgjedhura. Sportix sjell stil dhe komoditet në çdo veshje, si për palestër ashtu edhe në përditshmëri. Duke bërë diferencën në çdo detaj, marka synon të sjellë një standard të ri në veshjet sportive. Sportix ofron dërgesa në mbarë botën, porositë mund të bëhen lehtësisht në website-in zyrtar ose duke kontaktuar Instagramin e tyre. Sportix.usa. Ti gëzoni veshjet? Që nesër, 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 të dyja. Kemi. Po, shumë bukur, faleminderit. Ti gëzoni dhe do kthehem tek ju pas pak. Mbyllim lidhjen me fermën dhe do kthehem edhe tek ju pas pak sepse kemi një tjetër sfidë. Dhe kësaj here bëhet fjalë për buxhetin e famshëm aq të diskutuar për fermerët tanë. Kthehemi pas pak.